Atër, kështu, pyetja për ty, çka është të bosh shteti kundër fajde, si fenomen që është të prek shoqërinë tonë? Realisht, shteti është duke luftu fajden dhëm për dhëm. Fit për fit, dhe më thonë, cent për cent. Vesë së mbejgjojmë, realisht. Ja, të furti. Dhe së mbejgjojmë se për ndryshe, ja. Ata nuk unë në egzistu, ja. Por nuk së mbejgjojmë. Jënë të ponu. Ma shumë është si lafën popull, a i të kuptu. Po. Se kështu realisht nuk e që kosa. Ja, ja, njone, jënë për një me, jënë për kushtum, jënë. Që si normi që dhe po fletë. Po, ja, janë të furti, po të halëzaj. Mirë, ty si inspektor, këtë rast je si përfaqësuesi organeve të rendit. Po. A ke ditë që shoku yt, a, kushia yt, shon fajve, për shembull? Kush shon fajve? Jo. Ja, se ka ditë. Jo. Yes. Unë as që pas në ditë. Yep. Më thonë, sa për ato, unë një herë ja pata gjetë 80 euro. Ti e ke gjetë ti 80 euro? Po, a, ti jo, unë ti kum gjetë. Ky mi pata gjetë mu 80 euro, po kur s'mi ka lipë. Sa për ata, ky mi kesh lipë. Por nuk mi ka lipë. Ja, po edhe s'kam qefë në këshi, sa din mi ka lëzu qa po bëja, din as mu. Edhe është një që si interesoj punë të huja. Siran, falinderit. Unë realisht edhe i kum pa dhe studenta që vinte këy, po ku menu që e ka nëjë kurs, dhe në që i mësën studenta, nuk e pasat di që kjo është i dyshin për fajta, anë e sa. Ja, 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 mirë, që ko e kemi situatën. Ky po e pranon tash për momentin që shon fajte, ky po e legjitimon fajte. Ja, unë faktikisht nuk po e legjitimoj ato, po unë veç lëshoj fajte. Unë me legjitimu nuk po tham që e legjitimoj. Nuk. Për këtë rastin që ju kemi thirë sonte, është një djalë që e ka marrë disa pare për me bleni telefon. Edhe prej ati telefonit ka rjedh edhe ju ka dasht me i dhonë dy banesa. Po, dhe, keni një për këtë rast? Po jo së pas në një, po komën të jo, di me ndohë se qështo kur nuk i shtet. A të kuptu? Po dhe nuk ka shtet, se me pas shtet, të rastë nuk bëmë ndohë. Ja. Po dhe më kujtohet kemi konë me një trajnim në Gjermani, edhe kemi pas aty në grupë një farë Hansi. Në Hansin vishë kanë dyshu shteti, ja? Nuk ka qena i dishka, po vishë kanë dyshu. Në kanë shumë me helikopter me ketë, dhe më thonë s'kena mujtë asë me shku aty të veni ku mojshin trajnimet. Se shtetë të manë. Shtetë të vëllë. Nuk atë në shumë me asë i qenë me jërë me ketë e ka për Hansë. Pa ja, ma Gjermania është. Gjermania është shtetë i fort të vëllë. A i këto fenomeni nuk t'i vjenë. Gjermoni me gjë fillën. Shtetë me gjë që fillën e vëllë. Gjermania është shtetë i fort të vëllë. Unë me konë Gjermani, po t'kallëzej, unë e me teknikë bardhë isha matë. Ma që i natë leo minë se papa. Po dhe javlin, javlin. Atë s'kimin, mësime dhe Po eftojmë në studio një viktimi cili ka pranu që publikisht me të rëgu në gjarën që i ka ndodhë. Hajtë. Mëso kjo djali kjo Beni bes, aj godzën, aj godzën, aj do këtë që është pa, a, kur shë është daj. Beni, a, ku me të Beni? Hajtë. O, që ku pas të dojë. Po, hajde urna, Beni, hajde urna. Unë shpi për nga. Hajde, hajde. Jo, hajde, hajde urna. Hajde. Kadë, kadë. Kujdes, kujdes. Hajde, hajde, kujdes. Hajde.